Që që, kjo gjykatë speciale është krejt e pa drejt, krejt e pa drejt, dhe për sëris, krejt e pa drejt. Popli shpa, popli jonë dhe ushtria shqiptare Kosovës nuk ka bërë represione, aja nuk ka vra, aja nuk ka torturue. Dhe edhe njëherë po them, kjo gjykatë është krejt e pa drejt. Ata vëllezër tonë që janë sot në Hagë, padrejtisht mohon. Dhe ne duhet ta ngritëm zërin edhe qeveria jonë, pra edhe populli jonë kunder asaj gjykate. Sepse ushtria shqiptare ka bën një luftë drejt, ka bën një luftë për çlirim. Ushtria shqiptare Kosovës nuk ka qenë një ushtri okupuese, po ka qenë një ushtri shqiptare. Se kur dihet se Kosova në vitin 1913 është aneksue, është okupue nga Serbia. Dhe një popull që është i okupuar duhet luftoj. Asnjëherë nuk duhet nënshtrohet, por duhet ta ngrejë zërin dhe pushkën kundër okupatorit. Dhe ushtria shqiptare e Kosovës ka ngrejë pushkë kundër okupatorit. Ushtria shqiptare nuk ka bërë gjenocid, nuk ka vrarë, por ka bërë një luftë shqiptare. Luftën e ushtrisë shqiptare nuk mund ta ndot askush. Askush nuk mund ta ndot. Po e marrë një shembul hipotetikisht si kur djelin. Djelin a mundet me ndotë kush? Askush. Po djelin e djelin që e rëzën tërë botën, atë askush nuk mundet me ndotë. Njashtu edhe ushtrinë shqiptare të Kosovës, askush nuk mundet me humbë vlerat. Edhe nëse tenton, aja është krejt e pa drejt, po vlerat ushtrisë nuk mundet me humbë askush, sepse ka qenë një ushtri e pasër. Unë e vetë kam qenë ushtarë, pa zonën operative të Shalës, pa që kemi bo një luft drejt, ne nuk kemi bo gjenocid nasken, ne kemi pas fëqi sërb, pa ne s'kemi vrasi sërb, pa as një fëmi, as i grua, kemi luftua me ushtrin dhe policin sërbe. Dhe nësajt asoj luft, pa atëherë fituam edhe partner, fituam botën, fituëm Ameriken, fituëm NATO-n, sepse ata e konsideruan dhe vlerësuan se është një luftë e drejtë. Dhe për ata edhe në ndihmuan dhe me ndihmën e tyne, po e qliruan, po sot Kosova kuptohet, po është e lirë.